Mirëmëngjesit. Do të të pyes edhe për një rezultat para prakë. Çfarë mendon ti? Si e parashikon, po gjithsesi dua që të flasim pak edhe për reportazhin që UEFA ka përgatitur dhe që ka shfaqur, dedikuar pikërisht ekipit ton kombëtar. Është Shqipëria, ekipi në fokus. Por do të kemi pak publicitet, do të cilëim më pas disa fragmente nga ky reportazh dhe do ta komentojmë së bashku. Është sërish një moment shumë i rëndësishëm për kombëtaren tonë dhe për futbollin shqiptar, kështu që e komentojmë pas pak. Kthehemi shpejt. Jemi kthyer në lidhje të drejtë për drejtë me Alban Xhihanin dhe së bashku pikërisht do të komentojmë pak reportazhin, të cilin UEFA e ka shfaqur dedikuar Shqipërisë, Shqipëria ekipi në fokus, por le të sjellim disa momente nga ky reportazh dhe më pas e komentojmë me Xhihanin. Ndjekim. Këto ishin reportazhi sigurisht është shumë i gjatë dhe shumë të vëri plot pa diskutim Alban, por çfarë ishte ky moment për ekipin tonë dhe si e prezanton Shqipërinë, le të themi, futbollin shqiptar ky material? UEFA shpeshherë mundohet që të kap skuadrat në fokus dhe absolutisht skuadra shqiptare ka qenë në fokus jo vetëm të UEFA-s, por ka qenë në fokusin e gjithë Europës dhe botës sepse ka bërë xhiron e rrjeteve sociale, golat që spektakolare që kombëtarët kanë shënuar shpeshherë në pjesën më të madhe të match day-ve, të ditëve të ndeshjeve, golat e kombëtarëve shqiptare kanë qenë golat më të bukur, duke zënë vendin e parë, goli dy herë i Hasanit, Bajrami. Pra kemi patur ose golin e parë ose golin e dytë më të bukur të kualifikueseve të çdo jave. Dhe jo vetëm kaq, por po të shohësh, jemi surpriza më e bukur, ndoshta do të thosha së bashku me Slovenin në 10 grupet kualifikuese të këtij kampionati evropian. Pra Slovenia dhe Shqipëria janë dy ekipet që ndoshta po bien më tepër në sy dhe po bëjnë atë surprizën. Për te skuadrave të mëdha që kanë ato pozicionet e tyre, le të themi në si Franca, si Anglia, Portugalia, të cilat pothuajse nuk e diskutojnë asnjëherë kualifikimin. Por absolutisht Shqipëria është në qendër të vëmendjes, Elsi Hysa një nga protagonistët, por do thosha që këtu janë të gjithë protagonistë, nga pak të gjithë kanë vendosur nga një gur për ndërtimin e këtij ekipi që po paraqitet në mënyrë spektakolare. Unë mbaj mend edhe një tjetër dokumentar që UEFA përgatiti për sa i takon kampionatit të 2016-s kur Shqipëria mori pjesë për herë të parë, por tani kam përshtypjen që jemi mësuar, jemi më konfident, jemi absolutely më besim plot. Shiko. Kam përshtypjen që është një shteg të cilin e hapëm dhe tani dim se si të sillemi, sepse jo, pjesë e këtij kampionati evropian do të jenë edhe disa lojtarë të cilët e kanë patur më përpara një eksperiencë në Euro 2016 dhe këtu njëri prej tyre është Elsi Hysaj, është portieri Berisha, është le të themi Sokol Cikalleshi. Ka disa lojtarë të cilët janë pjesë të atij ekipi dhe sjellin eksperiencën e tyre dashur pa dashur. Absolutisht.